Koalicioni për zgjedhje të lira e të ndershme është një bashkim ad hoc i 3 organizatave jo fitimprurëse shqiptare, Komiteti Shqiptar të Helsinkit, Qendrës Aleanca Gjinore për Zhvillim dhe Fondacioni Shqiptar për të Drejtat e Personave me Aftësi të Kufizuar, me qëllim monitorimin e zgjedhjeve të përgjithshme të vitit 2013. Koalicioni për zgjedhje të lira e të ndershme u krijua në nëntor të vitit 2012 përmes një marrëveshje të përbashkët përmes përfaqësuesve ekzekutiv të 3 organizatave që unë përmenda, dhe është një institucion i hapur për anëtarë të tjerë përfaqësues të shoqërisë civile. Koalicioni do të funksionojë si një institucion i udhëhequr nga profesionalizmi, objektiviteti, pavarësia dhe përfundimi i detyrave në kohë e ashtu siç duhet. Koalicioni do të vëzhgojë në mënyrë të paanshme zgjedhjet e vitit 2013, do të vlerësojë nëse zgjedhjet përmbushin standarde ndërkombëtare, si dhe do të ofrojë rekomandime për të përmirësuar proceset e ardhshme zgjedhore. Donatorët tanë janë NDI përmes mbështetjes së Agjencisë së Shteteve të Bashkuara për Zhvillim Ndërkombëtar USAID, Agjencisë Austriake për Zhvillim e Bashkëpunim, Fondacioni Soros, Programi Granteve të Vogla të Ambasadës Amerikane, Civil Rights Defenders dhe ajo që është më e rëndësishmja, janë qytetarë shqiptar, janë dhjetra vullnetarë që janë bashkuar koalicionit ton në këtë sipërmarrje për të vëzhguar zgjedhjet parlamentare të vitit 2013. Vim nga organizatat të cilat kanë në misionin e tyre realizimin e të drejtave të grave dhe realizimin e të drejtave të njerëzve me aftësi të kufizuar në Shqipëri. Për këtë arsye, ne jemi shumë të ndjeshëm për të përfshirë çështje zgjedhore të grave dhe të personave me aftësi të kufizuara në procesin e monitorimit të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2013. Të dhënat që ne do të mbledhim përmes gjithë këtij procesi do të na ndihmojnë që ne si koalicion të kemi një pasqyrë më të qartë mbi infrastrukturën e jashtme dhe të brendshme të qendrave të votimit, mbi përdorimin e mjeteve të posaçme nga votuesit e verbër, mbi numrin e individëve me aftësi të kufizuara të cilët do të marrin pjesë në votime dhe që do të votojnë në mënyrë të drejtë për drejtë, të fshehtë dhe të pavarur, por edhe mbi mënyrën se si personat me aftësi të kufizuar që nuk ushtrojnë dot të drejtën e votës në mënyrë të drejtë për drejtë dhe të pavarur dhe sekrete, si u ndihmuan dhe u ofrua asistenca ndaj tyre konform kuadrit ligjor ekzistues, cila do të jetë pjesëmarrja e grave në komisione zgjedhore apo dhe në leadershipin e këtyre komisioneve dhe çfarë do të ndodhë në lidhje me votimin familjar, pra si do të jetë problematika e hasur në lidhje me votimin familjar. Ne besojmë që të dhënat që do të dalin përmes raportit i cili do të hartohet nga vëzhgimi i zgjedhjeve parlamentare të vitit 2013 do të ndikojnë që problematika e grupeve të përjashtuara të ketë një shtrirje dhe një hapësirë më të madhe pra në të ardhmen, në raportet e tjera, apo dhe të ndikoj përmes rekomandimeve të dhëna në përmirësimin e kuadrit ligjor, i cili do ndikoj pra për përfshirjen e njerëzve me aftësi të kufizuar apo rritjen e pjesëmarrjes së grave në procese zgjedhore. Synimi është që nëpërmjet modelit statistikor i cili do prezantohet më vonë si metodologji është të merren sa më shumë outpute pra për të parë në tërësi procesin dhe për të nxjerrë një konkluzion përfundimtar. Ky është qëllimi kryesor i këtij sistemi, ndërkohë që sistemi është ndërtuar në mënyrë të tillë që të përgjigjet çdo lloj incidenti i cili mund të ndodhi dhe ku qendra menjëherë do të reagojë nëpërmjet komunikatave me shtyp. Aktiviteti që përfshihet nga pamje ligjore synon kontrollin e fushatës parazgjedhore, fushatës ditës së votimit dhe mbas ditës së votimit. Gjatë pjesës parazgjedhore është vështruar më shumë KQZ dhe vendimarrja e saj, për cilën ne do dalim me një raport para prak. Kurse ditën e zgjedhjeve do të vëzhgohet me përpikmëri ajo ditë për shkak sepse është drejta kushtetuese e shtetasve të Republikës së Shqipërisë e cila do të ushtrohet. Kështu vëzhguesit tanë do jenë në qendra të caktuara dhe do të kontrollojnë që nga momenti i
jo i hapjes, por që nga momenti në cilën paraqitet komisioni dhe që bën punë përgatitore, do të vërehet nëse materialet zgjedhore kanë ardhur në rregull nga KZAZ, nëse kanë qenë në gjendje fizike të mirë dhe do të shikohet dhe puna që bën komisioni për përgatitjen e ambienteve. Po kështu do të monitorohet dhe procesi i votimit brenda orarit zyrtar të përcaktuar nga kodi zgjedhor, ku këtu përfshihet që nga momenti që një votues hyn në qendrën e votimit deri në momentin që ai del, pra gjithë procedura që kërkohet nga ligji në këtë drejtim. Për më tepër do të shikohet dhe procesi i mbylljes për ata qytetarë të cilët ndodhen jashtë qendrës së votimit për fajin e tyre në momentin e mbylljes, por që nuk kanë pasur mundësi të votojnë, si dhe procesi i mbylljes së materialeve dhe dërgimit të tyre pranë vendeve të numërimit të KZAZ-ve. Më pas, pjesë e monitorimit do të jetë dhe procesi i numërimit dhe i ankimit pranë kolegjit zgjedhor nëse do të ketë të tilla. Presupozohet domethënë që vëzhguesit të shikojnë në tërësi procesin zgjedhor, në rast se do ketë shkelje, pra një mundësi nëse do ketë, sepse nuk mund të paragjykojmë procesin, atëherë do të ketë dhe raportimin për katës. Koalicioni për zgjedhjet e lira të ndershme do të vëzhgojë zgjedhjet parlamentare me mbi 600 vëzhgues jo partizan e vullnetar. Këta vëzhgues ne e kemi ndarë në grupe me 20-25 persona, të cilët do të koordinohen nga një koordinator lokal. Të gjithë vëzhguesit do të pajisen me pajisjet e nevojshme për të përdorur gjatë vëzhgimit. Vëzhguesit tanë që do të marrin pjesë dhe që janë akredituar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, do të marrin pjesë në trajnim dhe do të nënshkruajnë zotimin e koalicionit për zgjedhjet lira të ndershme, të cilin e kemi nënshkruar të gjithë ne, dhe që përmban pikat që ju i keni paraqitura në slajdse, të ruaj paanësinë e plot gjatë kryerjes së detyrave dhe të mos shpreh asnjë paragjykim apo preferencë ndaj ndonjë kandidati apo partie, të trajtojnë me respekt të gjithë anëtarët e Komisionit të Qendrës Votimit, vëzhguesit, zgjedhësit dhe përfaqësuesit e medias, të paraqesë një vëzhgim të procesit zgjedhor dhe të arrijë në konkluzionet të cilat bazohen në fakte aktuale, të verifikueshme dhe të mirë dokumentuara, të mos ndërhyj apo ndaloj procesin e votimit apo të numërimit dhe të mos udhëzoj përfaqësuesit e administratës zgjedhore, dhe t'i bazoj të gjitha raportimet e paraqitura te koalicioni me një vlerësim të saktë të veprimtarisë që ka vëzhguar. Vëzhgimi me baza statistikore. Kjo do të jetë metodologjia kryesore e Koalicionit për Zgjedhje të Lira të Ndershme. Kjo metodologji do të zbatohet vetëm në qarkun e Tiranës dhe do të kryhet përmes 350 vëzhguesve, të cilët do të shpërndahen në qarkun e Tiranës. Këta vëzhgues do të shpërndahen në përmes një kampioni qendrash votimi, të zgjedhura rastësisht. Të gjithë vëzhguesve do të bëhet me dije numri qendrës së votimit dhe do të qëndrojnë në qendrën e votimit gjatë gjithë ditës së votimit, që nga hapja e deri në mbylljen e saj. Kampioni i zgjedhur do të ndahet do të ndahet më pas në 18 zonat ose qendrat e numërimit në qarkun e Tiranës dhe kjo do të thotë që nëse një qendër numërimi përmban 10% të qendrave të votimit për gjithë qarkun e Tiranës, atëherë 10% e 350 vëzhguesve tan do të shpërndahen në ato qendra votimi në mënyrë të rastësishme që i takojnë asaj qendre numërimi. Niveli besimit për rezultatet tona përmes metodologjisë me baza statistikore do të jetë 95%. Vëzhgimi me baza statistikore ka një marzh gabimi i cili përcaktohet nga madhësia e kampionit. Ne presim që ky marzh të jetë 3 deri në 5%. Megjithatë, rezultatin e saktë dhe marzhin e saktë të gabimit ju do ta gjeni në raportin ton përfundimtar, pasi ne kemi hedhur të gjithë të dhënat që do të na sillnin vëzhguesit në databazin ton statistikor. Këto do të jenë zgjedhjet e para në Shqipëri, ku vëzhguesit do të përdoren parime statistikore në metodologjinë e tyre. Vëzhguesit e Koalicionit për Zgjedhje të Lira të Ndershme do të shpërndahen gjithashtu në 18 qendrat e numërimit dhe do të vëzhgojnë procesin nga fillimi deri në fund të numërimit në këto qendra. Koalicioni për Zgjedhje të Lira të Ndershme do të kryejë një test komunikimi 2 ditë përpara zgjedhjes, në mënyrë që të mënjanojmë problemet e mundshme. Të gjitha raportet do të futen në një database të dizenjuar posaçërisht dhe kjo do t'i lejojë koalicionit të analizojë shpejt dhe me siguri të dhënat që vijnë nga vëzhguesit e tij.